Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në A2 Debat. Sot është 1 maj, dita ndërkombëtare e punëtorëve. Kjo ditë ju referohet protestave të punëtorëve për orar të punës tetor, për paga mesatare të garantuara, për pajisje mbrojtëse në vendin e punës e të tjerë. Kremtimi 1 majit lidhet me protestat e përgjakshme të 10 mijëra punëtorëve të fabrikave të Chicagos në Amerikë më 1 maj të vitit 1886. 1 maj është dita kur të gjithë punëtorët duhet të ushtrojnë edhe më shumë presion për të arritur drejtat dhe liritë e tyre. Por ne të gjithë e dim se problemet që lidhen me punën, vendin e punës, orarin e punës dhe mjetet mbrojtëse në shumë vende nuk kanë gjetur zgjidhje optimale. Shqipëria është një nga këto vende. Fabrika që punojnë me lëndë kimike, gratë helmuara sepse nuk kanë mjetet mbrojtëse, punëtorë ndërtimi që bien nga lartësitë dhe humbin jetën dhe miniera që nuk kanë kushtet minimale të sigurisë, nga vjen edhe numri më i madh i viktimave në punë. Por kush i mbron punëtorët në Shqipëri? Cili është roli që luajnë sindikatat? Sonte në studio jam me Jordan Dacin, jurist, dhe Kol Nikollaj, kreun e Konfederatës Sindikatave të Shqipërisë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në A2 Debat. Unë do doja ta nisja me ju, zoti Nikolla, sepse ka një heshtje të sindikatave, apo jo? Në fakt probleme kanë shumë, po përse heshtin sindikatat në një kohë kur i kemi më të nevojshme se kur? Ç'është e vërteta, edhe keni drejt. Sot është 1 maj, është dita e festa e punëtorëve, është një ditë e cila normalisht punëtorët sot duhet të artikulojnë të gjithë hallet dhe shqetësimet e tyre. Duhet ta ngrënë zërin më shumë. Është një ditë që përkujtojnë edhe të rënët në kryetyrës, të rënët në punë nga aksidentet e ndodhura, por është një ditë që ata duhet të kërkojnë të drejtat, liritë e tyre të munguara, të cunguara me radhë. Fatkeqësisht në Shqipëri ne jemi përpjekur që ta motivojmë çështjen e 1 majit jo si një ditë feste, por një ditë proteste. Megjithëse rezultatet nuk kanë qenë të kënaqshme, ato që pret opinioni dhe pret publiku. Gjithsesi nuk mund të ndajmë sindikatat, besoj, nga realiteti shoqëror, realiteti social-ekonomik, realiteti politik i vendit tonë. Është vërtet që sindikatat nuk janë avangardë e shoqërisë, por besoj që dhe vetë strukturat tjera, qoftë ato politike, qoftë shoqëri civile, qoftë komuniteti në tërësi në Shqipëri është me probleme dhe besoj që nuk mund flitet për sindikata ekselente në një vend problematik. Megjithatë ne do ta shtjellojmë ndoshta duke përfituar që Jordania është edhe një ose mirë sindikata dhe se ka vite që punojmë. Do të flasim ndoshta për sepse gjithçka duhet të kesh një themel. Dhe themeli gjithçka është ligji, sepse Jordania është edhe jurist. Nëse ne nuk kemi një ligj për sindikatat, një ligj për organizimin dhe funksionimin sindikal, një ligj për veprimtarinë e tyre, për regjistrimin, për funksionimin, për kontrollin, për menaxhimin e tyre, nëse s'kemi një ligj për kontraktimin kolektiv, nëse s'kemi një ligj për zgjidhjen paqësore të mosmarrveshjeve kolektive, atëherë më në fund sindikatat thjesht ngelen një formalitet. Dhe ajo që është më e keqe, këto vitet e fundit ka pas një regres, që është e vërteta, sepse qeveria aktuale goditi thelbin e ekzistencës çështje të botës punës, që është Ministria e Punës. Duke shkrirë Ministrinë e Punës, ajo në mënyrë indirekte s'pari goditi sindikatat, sepse ishte i vetmi institucion që bashkëpunonte dhe merrte pjesë në organizimin dhe në funksionimin e menaxhimit e sindikatave, dhe me këtë rast, duke heqë qafe sindikatat, besoj që ka përpjek që teki ferra, po në vërtet ka vulgar dhe përpara. Është e vërtet, nuk kemi një ligj për një ligj themelor për krijimin e sindikatave? Ky është problemi sepse nuk funksionojnë sindikatat? Nuk mendoj se është ky problemi. Kodi i punës joni parashikon edhe se si krijohen sindikatat, konfederatat dhe si regjistrohen. Unë personalisht kam regjistruar disa në kuadër të punës si avokat, por janë 2 problemet kryesore. Kuadri ligjor nuk është se është më i mirë në botë, por ne kemi standardet të përafta me standardet e vendeve. Gjithë liria sindikale dhe gjithë legjislacioni i punës bazohet në konventat ndërkombëtare të Organizatës Ndërkombëtare të Punës ose ILO-s. Dhe ne si shtet hym tek shtetet ku kemi ratifikuar pothuajse pjesën më të madhe të konventave, pra nuk kemi ndonjë konvent me rezerva të mëdha, siç mund të ketë shtete që kanë patur dhe rezerva. Edhe legjislacioni i punës praktikisht kodi i punës ka qenë gjithmonë në favor të punëmarrësit. Së fundmi psoi ca ndryshime që u bën me shumë ndikim në favor të punëdhënësve në raport me pasojat, për shembull kur kontrata është me afat dhe më përpara nëse kontrata me afat nuk pranoi. Ndërsa tashmë është futur me afat, po si element. Praktikisht sindikatat nuk bën shumë luftë kur bën ndryshimet e kodit punës, ndryshimet e fundit 2016-s, mendoj se patë nevojë për një presion sindikal në kuptimin që të mos
ulej standardi i mbrojtjes së punëmarrësve. Kjo për arsye sepse punëmarrësit në gjithë botën, si edhe në Shqipëri, janë pjesa më e dobët e shoqërisë. Sindikatat tona kanë nevojë në radh parë për organizim të brendshëm, nuk kanë një antarësi të qëndësishme dhe të qëndrueshme, mendoj. Ky është problemi kryesor që lidhet edhe me pjesën e të ardhurat që mund të sigurojnë për vetë funksionimin e tjerë. Ndoshta në një fazë fillestare mundet që vetë ministria që mbulon punën, pavarësisht se nuk ekziston Ministria e Punës, nuk funksioni për punën, nuk është se është hequr. Pra, i njëjti funksion është organizacioni. Sektori ka kaluar Ministrit të Financave. Më thonë është thjesht emërtimi, por funksionet janë ruajtur. Nuk mendoj se funksionon më mirë ose më së keq, nuk jemi në diskutim, por them që funksionet janë ruajtur, thjesht është e njëjta ministri. Ndoshta në fazën ku ne jemi në një situatë ku liria sindikale garantohet me ligj, gjithsesi praktikisht kjo ushtrohet shumë pak. Vetëm sindikata të mirë organizuara, siç janë për shembull arsimi dhe disa sektorë të tjerë, minatorët janë majt me zor në kuptimin e vështirësive që kanë hasur, por në përgjithësi sindikatat e mira qindra punonjësve, të cilët janë në ndërmarrje, nuk është se kanë sindikat. Për sa i përket kontraktimit kolektiv, padyshim që kontratat kolektive. Ata që mund të kenë më shumë nevojë. Ata kanë më shumë se kushdo tjetër, të jemi sinqert. Sektorët strategjik ose sektorët e rëndësisë veçantë apo që kanë rrezik të lartë, siç janë minjerat, praktikisht industria fasone është sektori më i rëndësishëm ku do të duhet kishte sindikata të cilët do të ulurasnin, do të Kush i mbron ata? Kush i mbron? Askush sot. Gratë një fasonerie, të cilat shkojnë në spital masivisht se janë helmuar nga një lëndë kimike. Vetëm ministria dhe inspektorati i punës në parim aq sa mund të mbrojnë. Jo, nuk është shumë e vërtetë. Nuk është shumë e vërtetë. Kampana i leni në sindikat që të mbrojë fort. Nëse dosha për që qëndrojmë pak e ligjit ose mund të kalojmë dhe ka fasoneria. Normalisht jo një vit, po 5 vjet është bën një luftë për ndryshimet e kodit punës dhe iniciatorët kanë qenë sindikatat. Dhe nuk ka shumë e vërtetë që sindikatat kanë qenë ndoshta pjesa më aktive, ndoshta jo aktiv ka qenë podhancit. Ne sindikatat ndoshta duke qenë vigjilent, biles u treguam të ashpër me dhomat e tregtisë. Nuk pranuam që dhomat e tregtisë të bëshin pjesë e debatit sepse shkilej standardet e ILO-s. Duke përfituar dhe që podhancit nuk ishin shumë të organizuar në Shqipëri, ndryshimet e kodit të punës nuk është e vërtetë që kanë bërë hapa mrapa në drejtim të një ta thash. Që ka të bëjë pikërisht me çështje teknike, më shumë çështje teknike. Pjesa tjetër nuk ka lviz. Ka çështje e vërteta, ndoshta ka bërë hapa përpara, por mos i marrim nga një, janë rreth 46 nene që kanë qenë vetëm propozim i Konfederatës Sindikatave për të ndryshuar. Dhe në qeveri, në parlament, gjithanë bëni debat. Por problemi, unë kisha ke ligji jo kodi punës, sepse kodi punës është një copy-paste i konventave ndërkombëtare. Normal kemi ratifikuar gjitha konventat që është 23-shin, edhe kohën e komunizmit. Po flas thelbi i sindikatës profesionueshmëria. Dhe normalisht nuk ka asnjë lloj kriteri të matshëm numerik, as për shpërndarje gjeografike, as për numrin e të antarësuarve në raport me numrin e përgjithshëm të punësorëve, as për profesionin, as për ndërmarrjen, as për bashkimin e profesioneve që përbën federatat, as për bashkimin e federatave që përbën konfederatat. Se vërtet thot kodi punës te fjali që këto përbën këtë, këto përbën këtë. Por kush është federata? Kush është konfederata? Duhet të kesh shtrirje mbi 50% të territorit të vendit? Duhet të ketë paktën një shifër 5% apo 10% të numrit të përgjithshëm punësorëve të profesionit? Do ketë sa vetë të punësuar vetë sindikata me kontratë, sepse përkthehet në shërbim ndaj antarëve, sa ka vetë sindikate që paguajnë simur shoqëror dhe me pagë plot. Sepse këtu janë sindikata, vetëm këto vitet e fundit janë 5-6 sindikate që kanë ngritur në administratë publike vetë qeveritarë, vetë drejtorët, secili drejtor për të eliminuar sindikatat tradicionale, për të hequr qafës, kryen sindikata. Ne kemi pas probleme në anën e kontrata. Drejtor që krijojnë sindikata vetë? Po, drejtor kryetar bashkisht, ministra, sa duhet. Po. Jo vetëm kaq, po ka edhe vjedhje të hapura. Sepse i detyrojnë në dhunë për të ndalu kuotën antarësisë, ai nuk shkon kurrë në sindikat. Të janë bërë publike, disa herë situata nuk është e mirë realisht për sindikatat, unë mendoj që ndoshta në një periudhë dhe nëse janë mirë sindikatat, janë mirë punëtorët, se s'ka kushtim mbrojtje. Kjo nuk ka asnjë lloj dileme. Unë mendoj se qeveria ndoshta duhet të jetë pak larg pamse, në kuptimin mos ta shoh lidhur me sindikata që profesion Nikola apo dikush tjetër, por duhet ta shoh me rëndësinë që sindikatat kanë. Dhe ndoshta duhet parashikohet një mundësi, një periudhë kalimtare ku kishte edhe një lloj mbështetje
edhe teknike, por edhe financiare nga qeveria, nga Ministria e Punës. Jo, asnjë lloj financiare s'du. Du thjesht të krijoje hapësira pune. Që do thotë të kesh, do thotë që një herë 2 vjet ti të bësh votim sindikalist në shkallë republike. Aha, okay, po ne pretendojmë se statistikët që villën votat e parlamentit. Së pari duhet kemi parasysh që liria sindikale nënkupton dhe lirinë për të pranuar ose jo në sindikat. Nuk e ke detyrueshme të jesh antar i një sindikate. Siç ka qenë deri vonë për shkak për kryqjen e kushtit, jo me detyrëm, jo. Po pra, kjo varet nga ti të lirë të shprehen punonjësit. Por nga ana tjetër, edhe vetë sindikatët duhet të jetë tërheqëse mjaftueshëm që një punonjës t'i besojë, themi duke i paguar kuotën dhe duke bërë antar. A mund t'i besojë një punonjës në Shqipëri sindikatës? A shënon një fitore ju? Nuk besoj se mund t'i besoj dikuj tjetër më shumë se sindikatës në parim. Fitoret janë fragmentarizuar, nuk ka një lëvizje shkallëkombëtare, por ka profesione që shkon shumë mirë sindikata. Themi pjesa më e madhe, pa për atë themi debatin e shifrave, pjesa më e madhe e punonjësve janë totalisht të paorganizuar. Dhe sidomos sektori privat i ndërmarrjeve të mesme, por edhe të mëdha ka më pak probleme se janë më të mirë strukturuar dhe ka një menaxhim më profesional. Por zakonisht vogla dhe të mesmet janë aty ku edhe punëtori masakrohet, themi në kuptimin e mirëfillt fjalës, dhe sidomos pjesa e industrisë fasonerisë, pastaj ne i dimë se çka kushtesh ka dhe se sa pak mbrojtje. Pavarësisht sa probleme kanë sindikatat, unë nuk mendoj se punëtori ka një opsion më të mirë sot që ne flasim. Më thënë, besimit e sindikatat për mendimin tim ndërtohet, nuk është se thjesht e beson. Pra ti e ndërton duke marrë pjesë vetë, duke bërë pjesë e sindikatës, duke kërkuar mbështetjen e sindikatës, dhe nëse sindikata nuk të ofron zgjidhje, pastaj zgjidhja është që brenda sindikatës ti me votim e ndron drejtimin. Prandaj pyeta zotin Nikollaj, a shënonin ndonjë fitore, domethënë ata që ju kanë besuar, ja kanë arritur të arrin? Konfederata e sindikatave, për shembull, që unë drejtoj, përbohet nga 8 federata profesioni. Pothuajse të gjitha këto federata në përgjithësi kanë kontrata kolektive, dikush të rrira, dikush më pak të rrira ose formale. Po filloj nga fasoneria. Ne edhe BSPSH kemi 2 sindikata që shën aktivitet në fasoneri. Paktën sindikata që unë drejtoj ka mbi 104 kontrata kolektive, të cilat janë funksionale. Por do të kesh një parasysh që në fasoneri punon rreth 70.000 punonjës. Një nga sektorët besoj me punonjësit më të keq trajtuar. Më të keq trajtuar, kushtet e punës, orët e zgjatura, nën pagesa. Por këto 104 kontrata që ne lëm janë më pak se 3% e të gjithë punësorëve në shkallë vendi. A kupton se sa peshë kanë? Fare. Pse vjen kjo? Pse kërkojnë që të ketë ligj për sindikatat, edhe të ketë kuadër rregullator. Që do thotë të kesh një kontratë kuadër, një kontratë tip për profesionin. Që do thotë të gjithë shoqatat e punëdhënësve të fasonerisë, të cilat ato janë të organizuara dhe të fragmentarizuara me këto sindikatat, së bashku me sindikatat të bëjnë një kontratë tip për gjithë profesionin. Dhe kjo kontratë masanisht të shtojë efektet këtë gjithë kompanitë, masanisht të probleme antarësisë sindikatave të votohet, kush është me këtë sindikat, kush është me atë, kush është fare, nuk ka rëndësi, por të bëhet një kontratë model që të mlohet të gjithë punësorit, pavarësisht nga antarësimi apo jo në sindikat. Nga në legjislacionit, sa i mbrojtur është punëtori, punonjësi shqiptar? Shiko, absolutisht një punonjës shqiptar nga pikpamja formale është i mbrojtur në mënyrë të kënaqshme dhe të krahasueshme me vendet e BE-s. Pra ligjet i kemi. Ligjet janë të mira madje, nuk mund t'i kritikojmë. Por problemi është zbatimi dhe kontrolli i zbatimit, të dyja. Pra, nga një anë është zbatimi, sektori privat mendimi im është që duhet ndërgjegjësohet më shumë, tek e fundit jo të gjithë kanë qenë pronar, para se mu bë pronar kanë qenë një punëdhënës, punëmarrës, më falni, kështu që një farë mënyrë duhet ta mendoj pak edhe në variantin. Ne gjithë jemi dëshmitarë për shkak që festat nuk bëhen asnjëherë pushim sektorin privat. Që është një absurditet që tek e fundit kërkimet më të fundit që ne në vendet nordike ne kemi zhvillime tani që po shkurtohet deri në 6 orë etj dhe kërkimet janë që koha e punës e tepërt, qoftë edhe duke punuar, nuk është se sjell ndonjë rendiment, përkundazi ka kosto më të lartë. Pra, në kuptimin e përfitimit, po kjo vjen edhe si pasojë e keq menaxhimit. Ne nuk kemi menaxhim. Shumica e ndërmarrjeve tona të vogla dhe të mesme themi nuk bëjnë menaxhim strategjik të as të aktivitetit, as të stafit. Dhe kjo çon pastaj vetvetiu dhe një menaxhim tipik shqiptar dhe jashtë çdo lloj formati normal zyrtar. Kështu që unë mendoj që ka nevojë për një ndryrë nga ana e qeverisë, jo sepse ne nuk kemi licitacion, jo sepse sigurisht mund të ishte shumë mirë që ne të kemi edhe një ligj ndoshta të posaçëm për sindikatat, do ishte një investim shumë cilësor,
por ka nevojë për një ndërhyrje pozitive për të bërë një rol më të fortë të sindikatës në sektorin privat posaçërisht. Po edhe në sektorin publik ka vend, por në përgjithësi unë nuk mendoj se të drejtat e punëmarrësve në sektorin publik nuk janë të shkelura, përjashto largimet në raste fushatash, por në përgjithësi në raport me të drejtat ditore, problemet ditore, pra të drejtat në kuptimin e ditës së punës nuk kanë problem në nivelin sektorin shtetëror. Privati është ai që ka problem. Puna jashtë orarit në përgjithësi në institucionet publike paguhet. Nuk ka problem. Gjë që nuk ndodh në institucionet private. Në sektor, një gjë do të kemi që parasysh, paktën unë jam më afër realitetit se merrem për ditë. To vitet e fundit në sektorin publik ka pas përkeqësim të situatës. Vetëm raportin e largimeve nga Jo, tërsi, jo vetëm raporti i largimeve është më i vogël. Ne kemi 4 zyra ligjore dhe për vitin që kaloi kemi rreth 1800 çështje të për paga, shpërblime, largime nga puna, pagesë festash, për këto gjitha. Nuk është vetëm largime nga puna. Jo vetëm sektor publik, flas sektor privat më shumë. Në sektor publik më janë 400 sa. Në sektor publik nuk është vetëm largime nga puna. Ajo është por është çështja e stresit. Çështja e stresit. Çështja e kushteve të punës. Ne kemi sot institucione që punojnë me 60 veta në një ambient 5-6 ose çështja e ndriçimit, çështja e punës me kompjutra, çështja e ajrimit. Janë probleme të punëve të reja. Për këtë arsye, e çon një punonjës në gjykatë institucionin ku punon? Për këtë arsye që sapo ju përmend? Ai s'vjen më ai nuk vjen as më në sindikat se ka frikë se të heqin fishek nga puna në shtet. Ne kemi në pushtetin vendor që kanë 3 fishur numrin e fuqisë punëtore, kanë ul pagat. Nuk i paguajnë. Nëse pagat në sektorin shtetëror janë kontrolluara, nuk është se ka nuk mund të ketë kontrolluar, janë në nivel kolektiv kontrolluara. Nuk i zbatokush, kemi gjithë kompani publike që punojnë me pagë minimale. Kemi postat e Shqipërisë. Posta e Shqipërisë për shembull sponsorizon aktivitete në kundërshtim me ligjin, qoftë bamirësie, qoftë sportive, qoftë tjera, pa folur më për abuzimin duke hedhur me nën kontraktim pensione që merren nga sfond shoqërore, dhe posta i paguan pjesë më të madhe me pagë minimale punonësit. Posta Shqipërisë, që është kompani. Kemi kompani tjera publike. Kompanitë publike, sigurisht edhe ato kanë ndjekin të njëjtën logjik financiare. Nuk pagojnë shtunat, nuk pagojnë djerat, nxjerrin. Madje ne kemi problemin që publiket nuk e ndjekin atë sa duhet të njëjtën. Kështu që në këtë pikpamje mund të ketë padyshim raste të izoluara, por në përgjithësi punën me 2 motorë, me 6 motorë, punëtorët e pastrimit, absolutisht vetëm i paguajnë 22 ditë. Pa 6 motorë s'punojnë dot sa ata. Punojnë pra nxjerrin, nëse do të kalojë nesër dikush atje për pasru bulevardin, ata e nxjerrin përveshje nga shtëpia lën gjithë natën aty. Dhe ata nuk e paguajnë kush fare. Këto në raste individuale, po praktika nuk e lejon një gjë të tillë. Praktika se lejon asnjë, po realisht të në Tani, cilat janë sektorët ku shkelen më shumë të drejtat e lirit e punonjësve? Domethënë nga ato që ke konstatuar në terren, meqense the që je që u bë, që është fakt është kjo çështja e fasonerisë, që është një problem, sepse normalisht Shqipëria nuk mahet me fasoneri e call center. Kjo është miopi politike, strategjisë që ka shteti për zhvillimin ekonomik të vendit. Por duke qenë se është një valvul. Punëtorët e ndërtimit. Është një valvul punëtorët është kryer një koncept ne përpiqemi të rrim gjithmonë duke qenë tradicional. Në minjera, jo në gjitha, nuk flas disa mikrominjera që janë shkatrimtare, po të paktën në minjera që janë kryesore, që siç është e bulqizës apo e pukës. Ka pagat mirë, realisht. Ka paga dhe kushte pune dhe është investu. Paga mund të jetë mirë, po ajo rrezikohet në minjer përdor një shprehje, gjithmonë kur futesh, janë 2 shprehje, dalshnosh ose ky stank të bulmet ka. Unë nuk jam fatalizëm që them që atje ndodhin. Por ç'është e vërteta, në minjera që janë të mirë organizuara, që janë kompani me emër, qoftë në puk, qoftë në spaq, qoftë në bulqizë, ka investime të pranueshme dhe ka përmirësim rrënjësor, ka asume para 50 vjeç apo 10 vjeç. Edhe aty ka vend për përmirësim, diskutohet. Por situata është problematike në bujqësi, që as kush e din. Sot ne kemi 10.000 drejtues automjetësh bujqësore të pa certifikuar, të pa patent, pa asgjë fare. Nuk i regjistro kusht sepse ligji shqiptar fatkeqësisht drejtues automjetësh thuaç autokombajna janë të vërtetuara shumica. Dgjoj, përdorja e helmeve. Ju keni gjuar këtë ditë për ushqimet. Po, kemi bërë emision. Kemi probleme në fasoneri, probleme në call centra. Pjesa më e madhe kanë probleme me xhimin, me shikimin.
Si shkelen të drejtat e punëtorëve në call center, për shembull? Orët e gjata? Në call center ka të bëjë vetë me kushtet e punës. Që kur futet aty, mënyra qëndrimit, e ajrimit, e aspirimit, puna me kompjuter, ka disa konventa që me kompjuter çdo 4 orë do pushosh 40 minuta, do pushosh 20 minuta, pushimi i pagushëm, këto absolutisht nuk i bën kush. Dhe mësonet janë me orë, disa orë. Zakonisht unë paktën në rastet praktike gjyqësore ka raste të kësaj natyre, do të thonë që nuk i paguajnë 2-3 muaj, edhe pastaj i largojnë. Edhe kur i largojnë, s'u japin asnjë lek. Pastaj një pjesë e madhe nuk i çojnë më në gjykat. Edhe përfundimisht humbasin 3 muaj punë, ndërkohë ata pasurohen në 3 muajt e këtyre studentë marrin gjithmonë punëtorë. Të varfërve të themi që në një farë mënyrë janë gjithë nevojtarë. Asaj shtrese që ka nevojë për ato parë. Duhet ke absolutisht po. Unë mendoj se janë një zinxhir faktorësh që ndikojnë. Ndikon edhe ndërgjegjësimi që ka vetë punonjësi tek ne në raport me drejtat dhe detyrimet. Ndikon shumë niveli arsimor, ndikon shumë puna e sindikatave, ndikon shumë inspektoratet se sa punën e bëjnë. Nëse inspektorati rrin tek koka për çdo ditë, ti je i sigurt që kushtet do përmirësohen. Nuk themi që situata është siç ka qenë, sepse ka patur përmirësime në gjithë sektorët, se vetvetiu zhvillimi sjell vetvetiu edhe përmirësim të kushteve, përderisa biznesi arrin të arrijë të ardhurat, padyshim që mund të zgjerojë ato të ardhurat, por ka një moment që në përgjithësi biznesi do hezitojë të investojë në kushte. Kështu që duhet pak edhe insistimi i organeve shtetërore që të bëhet një gjë e tillë. Pastaj pjesa e tatimeve, ka plot raste kur nuk paguhen tatimet, për shembull për sigurinë shoqërore, largohet pas një viti ai dhe ai nuk i merr më ato. Tani shteti këtu duhet të hyjë. Do të flasim për punën në të zezë, por unë do të shkoj në publicitet dhe do të kthehemi pastaj sërish në debat. Jemi kthyer pra në program dhe unë do doja që të qëndronim pak tek puna në të zezë. Sa e përhapur është puna në të zezë në Shqipëri, zoti Nikolaj, dhe në cilë sektor kryesisht punat në të zezë? Sipas një studimi të kohëve të fundit TILOS që është publiku këtë ditë, është mbi 30% ekonomia informale në Shqipëri në zezë. Është shifër, me thënë drejtën, pothuajse më e madhe në rajon, duke Nëse ekonomia informale nuk është e barabartë me punësimin në të zezë. Po flisim vetëm për punësimin se ekonomia ka dhe me nuk ka atje dhëna fikse realisht, se po të kishte shteti nuk do pranonte ato që të kishte dhe mos do. Krahasohemi me Bosnjën dhe me Kosovën. Ka që pamundur është që shteti të kontrollojë punën në të zezë? Duhet të ndajmë kategoritë, se puna në zezë kur ti ke një ndërmarrje në një pallat është ndryshe, mund ta kontrollosh. Problemi numër 1 ka të bëjë me bujqësinë, sektorin e bujqësisë, ku një farë mënyre quhet punë të zezë, por është vetë punësim. Dhe këtu nuk e di se sa mund të quhet punë të zezë. Unë do të quaj punë të zezë në kuptimin e mirëfillt fjalës kur ti punon për dikë dhe nuk kontribon. Në rastin sigurisht edhe kur ti je i vetpunësuar dhe nuk kontribon, është në të zezë për efektet të garancive dhe të mbrojtjes sociale që do marrësh, por në thelb nuk ja kërkon dot dikujt tjetër, pra je vetë shkak pikërisht. Dhe mendoj se varianti i parë është ai i cili duhet të ndiqet fort nga pikpamja e shtetërore, ndërsa varianti i dytë lidhet me shumë elementë. Askush nuk do që të mos ketë pension. Por e kanë pamundur me të ardhurat që kanë, në një farë mënyrë pranon thotë më mirë, nuk ka ku t'i gjej. Pra, ndoshta duhet krijohen disa skema më të buta, të cilat do të bënin të mundur që ky sektor të mund të ishte më lehtësisht i aksesueshëm në pjesën e sigurinë shoqërore, po flasim. Bujqësia posaçërisht. Dhe këtu ka patur disa herë ndryshime, por që duhet kuptojmë që sado të ekzistojë dëshira është një sektor shumë vështirë për tu menaxhuar dhe për të ardhur me një zgjidhje perfekte. Sektori tjetër, po, që janë të punësuar nga dikush dhe që ata nuk paguajnë, këtu mendoj që lidhen deri diku me ekonominë informale, por është një përqindje më e vogël se sa vetë përqindja e ekonomisë informale. Praktikisht pati një iniciativë në fakt kur ishte zoti Cani ministër i cili në atë kohë punoja për të, ne bëm një lloj krehje të gjithë situatës në terren. Ishte një statistikë që u mblodh në mënyrë shumë profesionale, duke bërë edhe hartën fizike të gjithë problematikës. Ndoshta aty duhet të filloj përsëri puna, nuk e di se çfarë u bë më vonë me atë pjesë, por mendoj që duhet të rikthehet edhe një herë një gjë e ngjashme, me qëllim që të bëhet një krehje të gjithë situatës, kërkon angazhime financiare, por mendoj që do sillte përfitime edhe për vetë shtetin, qoftë në kuptimin e të ardhurave që do merrte fondi, por përveç fondit do kishte të ardhur edhe për sa i përket tatimit, të ardhurave personale, elementeve të tjerë. Janë disa ndryshime të mira që u bën. Mendoj se ka ardhur koha që shumë shpejt kemi një rritje përsëri të pagës minimale. Ne duhet të shkojmë
pagën minimale dhe mbi të gjitha duhet përcaktuar minimumin jetik. Kjo është baza. Duke përcaktuar minimumin jetik që kërkon që një njeri të jetojë si qenie njerëzore, kuptohet, jo duke patur një luks, atëherë aty duhet fillojë edhe historia e përcaktimit pagës minimale. Kjo është një standard që e kalon mundësinë buxhetore të Shqipërisë dhe ne s'mund të kërkojmë domosdoshmërisht që ta fusim kolaps buxhetin e Shqipërisë, por duhet punojmë drejt këtij objektivi, ndoshta edhe në mënyrë graduale, duke ardhur me një standard ndoshta i cili nuk do jetë perfekt standardi i duhur, por kemi minimum një standard jetik. Dhe mendoj që sigurisht është koha që në kuadrin edhe të zhvillimeve politike që janë bërë, mendoj që forcat politike mund ta kenë si një pjesë të fortë të fushatave që ne presim të zhvillohen, por të mos ngjelet në nivelin e premtimit, por ngjelet realisht, sepse duke përcaktuar minimumin jetik, zgjidhet pothuajse gjithë zinxhiri i problematikës punëdhënësve edhe punëmarrësve në raport me pagat, me standardin, me mbrojtjen sociale, të gjithë çka rregullohet praktikisht. Unë do isha shumë i lumtur nëse ato do bëhen, sepse asnjë kërkesë thelbësore. Po, veçanërisht se unë drejtoj ka 3 vjet që ne po godasim që paga minimale duhet të ishte mbi 300.000 lekë vjetra. Megjithatë, paga minimale nuk ka bëjë shumë me sektorin publik, sepse realisht sektorin publik janë shumë pak. Është rreth 1.000 punonjës që paguhen me pagë minimale aktualisht. Ka të bëjë me sektorin privat. Kush është thembra e akilit? Thembra e akilit është produktiviteti. Fatkeqësisht jemi vendi me produktivitetin punë më të ulët në rajon. Dhe me këtë produktivitet, këtu nuk cënohet buxheti i shtetit, por këtu nuk mund të ngrihet për efekt se produktiviteti është shumë i ulët. Ka shumë faktorë. Kam një pikë pyetje për këtë pjesë. Dakor, kush është pretendim që e nxjerrin fasonet zakonisht? Jo, produktiviteti ka studime. Por që një njeri nuk ka produktivitet kur ti e mban 13 orë në punë. Jo, mund ta marrësh 24 dhe nuk punon. Është problemi jot atë. Nëse ti e mban më shumë se sa normali, sigurisht që do të ngjerë produktiviteti. Jo, ka të bëjë spari, ka të bëjë spari me kualifikimin. Jemi vendi pavarësisht jemi populli më i arsimum, jemi më pak i kualifikuar në aspektin profesional. Dhe ata që janë kualifikuar fatmirësisht në aspektin e lirisë lëvizjes njerëzve dhe të mallave, fatkeqësisht janë larguar. Ne po shohim sot drejt Gjermanisë, drejt Italisë, deri në Zeland, po shkojnë shqiptarë po punojnë, por specialistë, nuk shkojnë shqiptarë që luajnë mbi gjasë, rrinë të pinë për kafe gjithë ditën. Normalisht ne produktiviteti nuk mund të rritet nëse u fillu një ide për arsimin dhe formimin profesionale, e cila të 2 vitet e fundit ndoshta pak po çalon, po do të kemi gjë parasysh që ka filluar me 3.000 nxënës të arsimit profesional përpara 5 vjeç dhe sot e 20.000. Kjo është sukses. Patjetër. A kupton? Mirë, po problemi është sepse është një proces, po efektiviteti duhet të jetë edhe biznesi duhet të jetë inteligjent, duhet të investojë, duhet të krijojë investime. Ka një problem tani ne ke kapitali human, duhet të investojë për trajnim, për kualifikim. Normalisht askush nuk investon posaçëm për investimin në ngritjen e kapaciteteve njerëzore. Pra nëse ti e merr një punonjës normal, ai s'ka punuar kurrë me një pajisje. Ti duhet t'ia mësosh para se ta vesh, sepse ai po nuk e mësove, do pres dorën. Larg qoftë, po për dorën do i paguash dëmin dhe praktikisht ti do falimentosh vetë. Do të puç për 5 minuta, ai do t'i çelë për 3, nëse është i kualifikuar. Megjithatë unë nuk mendoj se është produktiviteti faktori numër 1. Është për mendimin tim natyra e pangopshme e biznesit shqiptar që e shef punonjësin më shumë si sklav se sa si një njeri i cili kontribon në rritjen e tij. Unë nuk du të majnë në biznesit. Nuk du të majnë në biznesit. Jo, ti do të ishe i fundi që do ta majnë, po e majnë në biznesit. Po e majnë dhe juan në biznesit. Nuk ka kuptim. Por që është e vërteta, nga gjithë vërtimet tona, kryesisht ka të bëjmë me produktivitetin. Biznesi nuk tregohet inteligjent. Biznesi, sepse përdor një shprehje shumë se ka leku në dorë. Shiko. Tani, ne duhet të kemi parasysh inteligjent, duhet të investojë ke njerëzit. Fitimet që realizojnë kompanitë, se tani thuash që s'kan produktivitet dhe realizon fitime në përqindje shumë të lakmueshme, nuk mund të thuash. Thuash që nuk kam produktivitet për një punonjës që ti se le ta ngre kokën 8 orë, 10 orë, 12 orë fare. Pa i punonjësi që rrit 10 orë mbi makinë nuk bën punë të mirë. Bën punë të keqe. Do të jesh e bindur që nuk të marrin punë një ditë nëse nuk u bën normal. Jo, nëse s'u bën atë punën për që të paguajnë. Nuk ka biznes. Nëse biznesi është aq idiot sa të marrë një punonjës i cili nuk punon dhe nuk i sfidon pagën, atëherë është idiot, nuk kemi fajin ne, ka fajin vetë biznesi. Nuk ka kuptim. Por logjika e biznesit, bërit biznes nuk pranon që ti mban punonjës të cilët nuk t'japin atë për cilën ti i paguan. Pra ato se s'bën japin shumë më tepër që ato që paguhen. Por është natyra
dhe janë dhe shumë faktorë tjerë, në fakt që lidhen edhe me vetë klimën. Rritja pagës minimale rrit edhe papunësinë, mos e ne, sepse Unë jam kundërshtare, si ushtroni ju presionin, për shembull, si sindikat që keni dhe fasonët brenda? Do të kemi parasysh për pagën minimale, vetëm një fjalë. Paga minimale nuk është pagë e vërtetë ajo. Thjesht ja hedhin shtetit, sepse ata kanë nga një anë pagën minimale në bankë dhe pastaj ju japin edhe ca lekë tjera në dorë. Se harroje se s'vjen njëri për kollaj me pagën minimale, sa do të nevojtar tjenë. Është një kategori shumë e kufizuar e njerëzve. Fasonët kam përshtypjen se vinë edhe me pagën minimale, mos e kanë dhe më... Kam patur ca raste që u jepshin pagën minimale dhe u jepshin edhe më pak dhe u rrinin gati te bankomati, u kishin vënë bankomat bankat tek zyra dhe u jep kthe pjesën tjetër. Këto janë raste edhe kriminale. Ka pasur. Le të them pra tek presioni, si ushtroni ju presion, si ushtrojnë sindikatat presion tek pronarët? Tani sindikatat janë institucione, sepse është pak edhe koncepti i sindikatës të duhet pasi lëvizje revolucionare, marksiste, bllokoj rrugë, djegi goma, realisht sindikata institucion. Por përfaqësues legjitim i punëmarrësve, që debaton në tavolinë. Por mjetet e presionit mund mos i ketë djegi goma, po mund bëjë patjetër. Jo, fillon nga tavolina, fillon nga debati, fillon nga ekspertiza, fillon nga negocimi. Nëse këto duhet bëni edhe studime, duhet bëni edhe studime. Nëse këto nuk japin rezultat, atëherë fillon metoda e Moskës ose presionit, e cila ka të bëjë edhe ajo janë disa shkallë, do të kalosh në zyrën e pajtimit konfliktin, do ta ndërmjetësosh, nuk do të arrijë sukses, sepse gjërat nuk kemi arbitrazhin e punës ne nuk funksionon fare, nuk funksionon fare. Dhe kjo cënon të drejta agredës këtu. Po nuk funksionon për shumë arsye, domethënë janë edhe punëdhënësit, po edhe sindikatat, nuk është se kanë kapacitetin për të. Jo, është mungesë përgjithësi është gjithë gjëja. Mungon si hallkë ekzekutive e shtetit. Tash 2 vjet që u bashku ministria dhe nuk është parashikuar në ministrinë e re. Edhe sot në debat në Këshillin Kombëtar të Punës unë ky problem. Nuk është parashikuar, do të rregullohet, do të dalë akte nënligjore. Mjetet shumë efikase në kushtet e Shqipërisë, jemi sinqert. Kushtet e Shqipërisë. Nuk do të ishte efikas në kushtet. Po sepse arbitrazhi në vetveten në kupton një paramarrëveshje të paktën për forumin e zgjidhjes së çështjes. Dhe njerëzit nuk kanë besim sot te gjykatat, jo më të kenë besim te arbitrazhet. Dhe rënja e besimit në përgjithësi që ne kemi bërë dëm në fakt sistemit, pavarësisht se sistemi ka shumë probleme dhe sistemi i drejtësisë. Në fakt ne kemi kontribuar në keqësimin e situatës duke bërë antireklam. Sepse antireklama praktikisht ka ulur besimin në minimum. Më thënë sot është shumë vështirë të besoj dikush që fitova një gjyq pa pagesë, ndërkohë që realisht mund ta kesh fituar. Kishte raste ka administrative, por 2 muaj, 3 muaj të administrative mund ta mbyllësh çështën. Ndërsa tani prapë që nga marsi vitit që kaloi, me një vendim qeveria ka heq administratives përsëri kur është gjithë çështja e kodit punës dhe ja ka kaluar civiles. Do të thotë që 3-4 Jo, vazhdojnë akoma një pjesë janë larguar. Në rast të aksidenteve, në rastin e fasonëve të helmuar, në rastin e një punëtori ndërtimi që humb jetën, kush dënohet? A ka të dënuar apo këto vetëm mbyllen si rregull, padyshim kur ka incidente të kësaj natyre, aksidente në punë, të cilat përbëjnë dhe vepra penale, duhet që të jetë vigjilent në radh parë vetë sindikata, sepse duhet kuptojmë që punonjësit shpesh herë janë dhe të kërcënuar me idenë e largimit nga puna dhe pranojnë, thotë, "Ok, shpëtova, punë e madhe", thotë, "Do vazhdoj të punoj." Do thonë një pjesë nuk e kanë luksin. Duhet të kemi parasysh që një njeri në nevojë nuk është një njeri i lirë. Dhe duke qenë se nuk është njeri i lirë, nuk vepron si i tillë. Dhe në këtë rast hyn loj pikërisht sindikata e cila e ka lirinë e qenit e lirë. Sigurisht, kjo nuk kupton dhe shumë institucione të tjera, duke filluar nga inspektoratin e punës, që është inspektorati ndërmjet kryesor në Shqipëri, duhet të jetë shumë aktiv. Pastaj sigurisht mund të kemi edhe kombinime të inspektorateve të ndryshme që mund të hyjnë lojë shëndetit publik për shembull për përgjithësi për të parë kushtet nga pikpamja higjiene sanitare, ka shumë elementë tjerë dhe në fundit fare në këtë zinxhir është prokuroria dhe gjykata. Prokuroria dhe gjykata padyshim do hynte kur të kemi raste të rënda, për shembull kur ka helmime për mendimin tim do të ketë se s'bën një hetim. Dhe kam përshtypjen që unë nuk i kam ndjekur rastet, por ma mërmend që duhet këtë patur hetim, por sindikata nëse nuk do të kishte sindikata do të duhet që të bëjë dhe kallëzime penale midis tjerave dhe në rastin konkret duhet ta ndjek edhe me ankim si subjekti legjitimuar mos fillimi. Keni ndërmarrë nisma të tilla apo jeni të pafuqishëm të themi? Apo të friksuar? Jo, nuk është çështje të friksuar. Nisma të tilla që ndjek ne penalisht nuk kemi marrë për raste të tilla. Kallëzime penale. Po, kallëzime penale. Por ka pas vite më përpara, po dhe ata mbyll gjitha. Në përgjithësi faji lehet viktimës deri më sot. Ne kemi rastin kur ishte reforma e drejtësisë, aty mësuam se disa prokurorë për shembull nuk kaluan vetimin sepse kanë mbyll çështjet e me rastë vdekje në punë. Po mos 50 vjeç ky problem. Kështu që ne për rastin konkret fasonerisë, ne kemi
përdor gjithë autoritetin tonë, qoftë publik, qoftë nëpërmjet Ministrisë, Inspektoratit Shëndetësor, Prokurisë, Durrësit, Policisë, gjitha, dhe asnjë lloj përgjigje si marr askush. Ma në fund fare një përgjigje nga policia e Durrësit që ka pasur konceneri. Ka edhe diçka, jo të gjithë fasonet duhet t'i fusim në një vise. Ka disa fason që unë njoh që patjetër, se ndoshta mundohen të kenë standarde shumë të mira dhe ndoshta po nga që është masive fenomeni këtë sektor, duket sikur pa dashur u bim qafë gjithëve, po ka me disa tyre të cilët realisht mundohen të kenë standarde të mira. Në Shqipëri, kështu që rast pas raste mendoj duhet gjykohet. Në Shqipëri në fakt qonë edhe gjithë kundër gjithëve. Po të pyesësh sindikatat thotë që nuk punon shoqëria civile. Po të pyesësh shoqërinë civile thotë që nuk ka sindikata. Po të pyesësh punëdhënësit thonë që sindikatat nuk ekzistojnë fare. Po të pyesësh sindikatat thonë ata. A jeton sindikalizmi në Shqipëri apo ka vdekur? Kjo është çështja. Tash e tham edhe ndoshta në fillim, sindikalizmi nuk ka vdekur. Sindikalizmi është pjesë produkti i këtij realiteti shoqëror. Sigurisht që ka nevojë për organizim të mbrëmshëm, për demokraci të mbrëmshme, për krim hapësirash pune, por sindikalizmi ekziston dhe besoj që do të ketë sukses, sepse është pjesë e demokracisë. Besoj që në të ardhmen bëni punë të mira në favor të punëtorëve. Nuk mund të ketë demokraci funksionale nëse nuk ka sindikata funksionale, dhe sindikatat nuk janë Unë mendoj se ka koha që sindikatat të nënshtrojnë një reformimi të brendshëm total të veten, nga mënyra se si e shohin funksionin e vet, nga mënyra se si punojnë, me kë punojnë, përse punojnë. Do duhet të jenë pak edhe moderne në kuptimin e gjës, do duhet punojnë me informimin e publikut, me bërjen e vetvetes mjaftueshëm të tërheqshëm sa dikush të besoj qenien antare dhe element kësaj natyre. Duhet bëjnë studime, duhet të jenë shumë më tepër aktiv praktikisht, edhe pse kanë plot arsye për të mos qenë aktiv, mendoj se ka shumë më tepër arsye që këto të jenë aktiv. Dhe në një farë mënyrë besimi nuk blihet, por besimi krijohet. Pra nëse këta nuk kanë një besim sot deri diku aty ku duhet, do duhet që t'ia mbushin mendjen punëmarrësve që këta vlejnë dhe që me këta mund të fitohet. Një pyetje të fundit, me që ju jeni avokat, a i fitojnë çështjet në gjykat punëtorët? Të jemi të sinqert, për te lasheve dhe ankesave që bëjnë ndaj gjyqësorit, gjykatat shqiptare kanë notën 10 për sa i përket marrëdhënieve të punës. Shumë vërtet. Dhe do të thënë do ishte një paftyrsy nëse do të kritikoheshin për sa i përket. Sigurisht jo të gjithë punonjësit do i fitojnë gjyqin, se mund të ketë gjyqe të cilat ata që meritojnë të paktën 90% e çështjeve që ne kemi shur në gjykat, që tash kemi shur 1800 çështje vetëm vitin që kaloi, të gjitha gjykatat janë pozicionuar të gjitha në favor të punëmarrësve, jo pa drejt, me të drejtë, por kanë treguar dinjitet edhe pse presioni her pas here nuk ka qenë i vogël. Një nga sektoret problematik është edhe media, që të mos përjashtojnë veten, sepse ka normalisht tek juve ju vetë kritikoheni dhe vetë korrigjoheni, por gjithsesi mendoj se ka shumë vend për përmirësime, jo posaçërisht televizioni juaj, po ka plot miq, kolegë gazetarë që ne njohim, po. Normalisht që unë i njoh që realisht kanë probleme, 3 muaj, 4 muaj nuk i marrin, që është gazetari nuk futet tek profesioni i mirë paguar që mund ta ketë luksin që 3 muaj mos t'i marrë dhe t'i marrë janë 4 muaj pagesë. Do ishte shumë, besoj, eficiente edhe për ju që ju të kishin një sindikat aktive, sepse shoqatat janë pjesë profesionale. Nuk kanë është një, po me sa diun më shumë funksionon si shoqat se sa si sindikat. Ndoshta është shoqat. Janë disa shoqata gazetare. Sindikata ka të bëjë. Kam kryer unë për llogarit tjerëve, po unë isha që sindikata ka të bëjë direkt me marrëdhëniet e punës. Dhe besoj që një sindikat është shumë e domosdoshme që të ketë media, arti, kultura, gjithë, nuk kanë vetëm media, besoj kemi edhe të gjithë sektorët besoj kanë nevojë për sindikat. Një mesazh të fundit që do t'ju jepnim punëtorëve dhe punonjësve, meqenëse sot është 1 maj? Spari me qenë sa është 1 maj, jo gëzuar festën. Në formë autokritike, Konfederata e Sindikateve është i vetmi 1 maj që është vendosur nga Tirana, ne kemi nesër do në sot, kuadrat 1 majit kemi nisur aktivitetesh në Pogradec, në Vlorë, në Shkodër. Pse u larguam nga Tirana? Çdo vit ne kemi dalë të ushtarin pa njohur. Fatkeqësisht e kuptojmë që një lloj heshtje për ta tradhuar Tiranën për të 1 maj është eficiente për të kuptuar dhe publiku, po dhe punëtorët që Shqipëria është një krizë më shumë se sa krizë institucionale, siç thon ta politikës, krizë kushtetuese, ne jemi në krizë besimi, jemi në krizë vlerash. Ne po përdosim vlerat që populli ynë ka pas vlerën më të kushtuar në shekuj me radhë, çështjen e bashkëjetesës.
nëse nuk bashkëton opozita, nëse s'bashkëton punëdhënësi, punëmarrësi, nëse s'bashkëton gjithë Është e vështirë për të gjithë. Është e vështirë për gjithë. Dhe ne mesazhi ynë për të ka qenë një protestë në hesht në Tiranë, por ne çdo ta ulim zërin, nëse kemi nisur protestash në përreth. Unë mendoj që mesazhi kryesor është që 1 maj është fest për të bërë protestë dhe jo fest për të bërë qef. Ditë për manifestim. Pikërisht. Dhe kjo tregon simbolikë e cila ka vite që ka humbur, dhe kjo tregon dhe gjendjen sociale të vendit tonë në raport me këtë aspekt, dhe mendoj që punonjësit nuk mund të presin nga askush tjetër përveç se nga vetja vetë për të mbrojtur drejtat e tyre. Kjo është kryesore. Faleminderit që ishit në aty debat, faleminderit dhe ju që na ndoqët, bashkë miru takofshim. Unë jam Juli Krisafi. Për të parë të gjitha videot e debatit, klikoni subscribe.